Ofertën e ka gati. Emrat po ashtu. Kreu i lëvizjes vetëvendosi Albin Kurti ja bëri edhe një thirrje lidhjes demokratike të Kosovës për krijimin e koalicionit qeverisës. Ai indirekt tregoi se ka hequr dorë nga Ministria e Punëve të Brendshme, por nuk e tha asnjë fjalë për postin e presidentit, kur përmendi emrat e gjysmës së kabinetit të tij të ardhshëm qeveritar. Për zëvendës kryeministër të dytë të qeverisë, Haki Abazi. Për ministrët të drejtësisë, Albulena Haxhiu. Për ministrët të punëve të jashtme dhe diaspor, profesor Blerim Reka. Për ministrët të financave dhe transfereve, profesor Besnik Bislimi. Për ministrët të ekonomisë, tregtisë dhe industrisë, Rozeta Hajdari, dhe për ministrët të shëndetësisë dhe sportit, Arben Vitia. Kjo paraqitje e tij përmes rrjetit social Facebook erdhi vetëm 3 orë para takimit me presidentin e vendit Hashim Thaçin, ku pritet të mandatohet për formim të qeverisë. Ky takim sipas kandidatit për kryeministër po ndodh pa u arritur marrëveshja për qeverisje me LDK-n. Nga kjo fundit kërkoi reflektim përmes videos, pasi që tha se ka qenë pamundur të takohej sy më sy me të parin e saj Isa Mustafën. I bëj thirrje udhëheqjes LDK-s, që sa më parë mi dërgoj emrat e 5 ministrave të saj dhe të zëvendëskryeministrit apo zëvendëskryeministrës së parë nga radhë e saj. Kurti paralajmëroi se pas dhënies së emrave nga LDK do t'i bëj publike edhe ministrit që i ka veçuar për minoritetet.